A mundull? Unë i fama bej, merë me men, kjo më ka mirë. Do trokitje për 2 prind. Hajde, parti. Hajde, se tashti kemi po sa këta 2. Që kjo është froni. Rrin ull, desa të vinë shefat. Kur të vinë shefat, qohën në kom. Tash i ka një diçka të bukur para se me fillu këta me fol. Qëtë fron, edhe këta e lëshojnë veç me orë kaoni. Të tjertë nuk e... Po thua? Kusë kaoni dhe në këtë rast? Kaoni është 1 PM, djali i lullit. Ai që e dojmë tani mas shumë ti. Mas shumë ti. Zoj, mi mroma dhe mirë se erdhe në Kosovë Show. Se ju gjitha që unë ta moj mikrofonin më stanin? Deli, që është jamon, e do në vjerën, bre, Naima, këtë gjalla për qdo! Këtu janë 3 gjenerata a bazë për momentin. Që Naim? Kush Miki? Ama pa që më pak. Po tha Naimin se nuk s'ka problem, mos janë këta këtu. Mund është Naimin pak. Vogël, a? Mund është Naimin pak ju shumë. Më ka thonë telefon të ha lokqen edhe të ha zemën. Ky? Qe? Hajtë tu jeni ere? Të unë të zemlen. Qysh e ka këndu kaoni kongën e Naimit edhe të Mikit? Qka kisha baba ty? Se di, qka kisha baba ty? Një jetë plot dashuri ta dhurova ty. Hajde dhe njere. Qa kisha pa ty? Këtu i kemi 3 gjenerata a bazë. Basi na i vazë kemi këtu Naimin, djalin e madh basi ta i vazë, Nipin e tyre, djalin e lullit në këtë rast. Zoj. E rinë e madhe, këtu e harove, pse më kalove? Hajde, rejnë, që këtë konë më nusa. Hajde nuse, reja jeme. Ka më dash si qikën tëme, po nana qik nuk ko. Cilën konë ja kësheknu vjerë sonë dhe poshë, zote? Me lidh me non, diçka në kongë. Jo me non, për me vjerë, që me non, atet Mitrovic. Di që ka kongë vjerës. Lidhe me non, bra. Lidhe me non. Po, a i thu non të shpia? A që këvish pak mas pari, ti më blokove krejt me tanë këto befazi. Normal. Normal, e ta shpëllyp me knu një kongë me vjerë. Hajde për nonës, s'ka lidhje, nonës. A i thu non të shpia? Po, gjithë e këmë thonë non. Ja morë dorën, a? Po. Bravo, që kjo nusë e shpis. A pi të regon bre se kjo nuk pedi apo din me dveta ju, a pi të regon kërëm ke po mas pari kër ju marë. Desta me vetë, unë e prej fillimit. Qysh të do ka one, edhe që unë e po pja moj mikrofonin. Mas pari kër e këm po mirin, shumë ju më gëzu, se unë e qikë s'kom po, s'kam. Edhe se kënë gjofë mirë. Edhe nuk e kanë gjofë mirë. Ja, lem të fuli. Po? Mos i ndërhypë në mes, ka që nga bua bazo vetë, këtu ka planë e rejnë sosim. Edhe krejt dhe fojzave, ju tham, mërë në vjerën që s'ko qika. Se lidhet me reja ma shumë. Ku me gjithë? Unë e qikë nuk kom pas këtë i duo si reja. Si qika. I donë edhe reja tjera. Ty dallon ma shumë pak, e di. E modhja është gëzimi ma i para, ja dihet, se dhe në im kone modhja. Edhe... Mirë. Edhe mi po t'ke durt, ma shkort. Që me t'i pu dur vjera? Durt vjera mi po t'ke mu, po. A mi për do këta? Po, që është ta. Do të kitje për këtë zoj. Për qata e du. Por, zotët nga më zoj, dhe i stash ti u livdu, tha unë e gatuj. Ja shtoj venin nonës për ty. E qoj 8 vetë për ty. I rigoti, ja loj, qëropat, këpuca, tha, o nuk pritoj brek për kur gjo. O, është të vërtit? Me prituat nuk pritan, shumë, ka dosht edhe shumë e duhet, po i duhet 3 kam për gjithësit tona. Kësa mesme është, hajti. Se, e pa. Veç, tregoj që për një me gatuje, kalzaj, se këtina... Qka qëtë për shamull miria zakonisht të shpia, kur thët non, qka po të kona me të qitë sonë të përdark, ose nesra përdark, qka po të ki qefti me të qitë? Miria? Po.
A blen nga shumë si krejt tash po blen? Jo, a? Okej. Mihria pregadit shumë mirë. Mihria Bajrameve e ka villën katon e kemi krejt. Po. Shkon e pregadit dreken E Bajramit. e Bajramit dhe na thirë tonë vëshkujmë. Me bile. I thash djallit vogël, fotografuat truizën, Tavolinën, po. edhe të din që Mihrie braha pregadit qështu. Më falë, A plaset e- me paskon, edhe unë e patë bo vjerë, lasë kesha për smuj. Që ka që mirë që je sonde dhe që ka që mirë që po do kërë O, shtinë e zoje se ki. Unë tregova qka për mua, kjo tash në për këta. Tash Nuk tregon tash kjo. nej hala, po presim edhe pak, nësë po dak në kongën, tani ka da dalë shkrym të vetë dhe i sen, edhe këto. Unë mas pari tregova që qika s'kom pas këtu i dua shumë, si kur qika. Miri, atë ka bona herë zullom që dojmë vjera, atë Ja. këni që dojmë do graom, banë zullom. Vëllohi Jo. në Po tregon kjo unë i qëto. zoje Jo, vërtit. jo, nuk më ka bo nervoz sepse shiko, kur niset njeriu me logjikën edhe me edukatën e familjes aty ku je lind dhe ku je rrit, edhe nuk e dëshiron një diçka të keqe që se dëshiron as për nanën tane, qysh mundet një femër mandej me mendu diçka të keqe edhe për vjerën, kur edhe ajo është nana e këtij, nëse s'është nana jam. Edhe në qatë logjik, në qatë frym, në qatë edukat, unë e kom marrë edhe me qatë qëllim, në familjen, në atë kuptimin që e kisha fat Naimin e takova, edhe u bëra pjesë e familjes të Naimit, dhe i kam konsideru të gjithë njësoj. Mandej të flasim pak edhe për Besimin edhe për Lulin, që janë dy vllaznit e Naimit, këta me të vërtet motra nuk kanë, dhe mu më kam pranu në shpe, jo si nuse, që duhet nusja mu quaret në mëngjese me ka për mi kry punë të shpis, po e kanë shiku në atë kuptimin e barabartë si antare, e barabartë e gjdo individit që ka qenë prezent aty. Mandej, Lulin edhe Besimin i kam konsideru si vllazit e mi, kështu që unë nuk di që mundet me pas një mos marrëveshje në një familje kur te e pranon me logjik të shëndosh. Sonte e kuptum që Miri e blaha po emitoj kanë dukje vjerën e vetë, nga frizura kështu dhe nga dukja kështu se është një zoje vërtet. Na i mos më larga shumë se kena pak punë me ty. Po tash tregoj edhe diçka shumë interesant. Shumë raste ka pas kur unë veç hyra në familjen e Naimit edhe antartë tjerë të familjes rrethi pak ma i gjerë i kanë thonë nanës që sikur me paskon vajza jote. Nëse donë që tregon nana vetë, po nuk e di api vjen marrë ajo. Mos e pickoti. Jo, s'e pickoti. Mirë, okej. A thash mos pe bën që vetë krahin. Jo, se kjo zoj vetë, mere, pra se përdo që që lirove pak të i stresit. Na thujnë krejt më thujnë na vajza jote, ku na shuhin. Pasha zote e viqet, e ke pas fat me këtë rej. E mire, modhe, me të pru pare, besa e. Të në të mire. Pare të në mbin. Po thua? Po vallo. Viqke, i ka të qysh basish me pare të miria. Që ku e ki zoj këtu një energji? Batja i vazë. Allah e paret janë të sheshma të krejt. Të mira. Kush t'i bjen një vitnera, do të t'kitje. Tani, do s'lasim pak me pasin a i vazë. Batja i vazë. Mirë mrama dhe mirë se na erë dhe... Që mami kush? Që unë e qëjtë mami? Që unë e qëjtë mami? Hë, që ka? Që unë e qëjtë mami? Mami! Ata fëmija dhe kajnë e herë aty djallë. Po. Që mami, që mami, Batja i vazë e ka mikrofonin, s'ka nevoj. Miria foli me vjerën edhe vjera, zoja ju në këtë rast, foli për Mirien. E tash burrat me burra. Unë do më të pyet ty për djalin tënë, pa dalë të vepra tua se Batja i vazë është një burin ndershëm i cili i ka shërby venit, sepse ka qenë, sa vitin i ka shërby venit me... Në arsim 28 vjeta, po 48 Do të rëkitje! vjeta. Perfekt, veteran të arsimit që sonde kemi këtu, Batja i vazë, një burë që me të vërtet unë e respektoj dhe e qmoj, sepse ka eduku breza, edhe po edukon hala breza që i dojmë të gjithë, edhe janë shambull për të mirë, deri në këto momente, mos e prish. Ta shemas mos e prish. Batja i vazë, ka zëmë për Naimin, që shokon kur koni vogël, a ko i lasdrum, a o koni për me qatë, se kur u rrit, i ka të pak, kështu është një për... Kur u rritu për me qatë. Për me qatë. Para se gjithash, unë ju falenderoj për ftesën, ju përshëndes, ju përgëzoj për emisionet që i përgatitni. Faleminderit shumë. Sa i përket që më pyete për Naimin,
Naimi që nga mosha 2 vjeqare, Ai pas ka pas 2 vjet Po, po. Mirë, kështë u dalë që mosha 2 vjeqare, kjo është veç, është kyç. Kështu që si thuhet në nodën e burrave. Naimi, Po. hëtë pasha. Baba jem, ndiri, ka qenë një autodidakt, por ka qenë legjend. Jo që ka qenë babi imi, por ka qenë legjend. E ai e ka marrë afer vetës, edhe ky ka shërby aty dikur, s'di si me thonë, edhe ku me ditë sa veta më arë, ky ka qenë në gjendje me shërby. Ka qitë qaje, kafe, Po të gjitha i ka hizmetin e krye. Të odës. gjitha i ka krye. Kështu që si familje kemi qenë shumë. Ky edhe ka qenë fëmiu imi i parë, gëzimi i parë, madhështia e parë në familjen time, shumë antarëshe. Kemi qenë të lumtur, mandej për ta lavdëruar ndoshta nuk kam s'ka nevojë se ai e din vetë, por edhe në shkollë Më të vetë diçka. A të kujtuat në herë që e këtë në e shtakë këtë pjam? Kujtuat në herë? ju, Kurra? korreq. Është interesant kur. Që po tregoj, jo tash tash po. Bile shtakën, në tash e mënjerë se ka vetë marrë. Po si te kërkon ndoshta edhe sot. Halo? Po. Që kjo burë, normalisht. Bravo, bat. Mirë po tregoj. Ka qenë zanësi imi. Që, na faklia. Deri ndalje të oborit kam qenë bab, abej. Po, abej. Ndalje të oborit e tutje kam qenë mësus. Ky kur nuk është shpreh që e kam babën këtu, edhe përgjegjës shkolle, edhe arsimtar edhe mësus. Po është paraqitë si gjithë nxënësit tjerë. Ka qenë... Mirë Baba po, ka blesh shumë libra, shpëtim, neve dhe tani ta shikojmë shumë libra, një numër të madh librave, tanë jetën, libra edhe me kredina ka ble, dhe kemi pas një bibliotekë të madhe në shtëpi, dhe kjo ka qenë shumë. Pja këthen të ashti me lek ato libra si piboton, profesori dashtën që sonde kemi këtu, batja i vazun i thëmë. Me të thonë drejtën apo mundohemi me përkrah, dhe kjo shumë mirë që kjo përvazhdon me qenë shumë aktiv me shkrimet e ti, me punën e ti. Dhe me humanitet, se njerë dhe me të vepër humonet që unë e di, po kësi pa më publike zakonisht. Po, absolutisht. Se u të ndërtum që ashtu. Me kërkesën për etnogenezën edhe të govorëve dhe të familjes Abazi edhe të fshatit Prapashtice dhe pastaj edhe aktivitete humanitarë dhe shënim edhe unë tash i vazhdoj me atë gravima në libra të ngjarjeve të mëdha historike se Prapashtica është një prej fshatrave që është godit shumë në vitin 1921 mbi 1000 njerëz janë mbyt brenda ditës aty e kështu edhe Abeja. Në vitet kur unë kam qenë fëmijë, në Prishtinë ka qenë, si sot me folë anglisht, po o konë si hit me i thonë Abej. Abej është turqisht vllau të madhë. Edhe mu më kam jetu në vazhdoj sot me i thonë Abej akoma. Për i thonë edhe jo Abej, Abej. Na i thëmë Abej tonë, ku Abeja, që është Abeja? Cili është kujtimi që ti e ndonë, kur na imi kësë një vogël dhe ty të kam betë në kujtes, ndoshta para shumë viteve? kam shumë. Një që ti e kima për zemë kështu. Kam shumë. Po të thëmë drejten, kishëm një program shkollës, edhe kure ka këndohë këngën para publikut, ishën të bua atë, s'muj me thonë me qindra, po edhe me mija njerëz, se gravitojshën aty 8 fshatra në qendrën ku u majke programi, edhe kure ka këndohë këngën e para, aty para ati publiku, gjithë publiku në ngritën kam, është emocion, është momenti pa përshkruar, për mua. Sigurisht. Ndërsa, më se më pyte, po unë kam shumë, vetëm edhe një do ta... Pa tjetër, me knatësi. Kur kam shkua, ishte në vitin e 4 në shkollën e mesmet mjekësis, për ta vizituar, se vllau ishte këtu në Prishtinë, unë për më shku me vizitu her pas herë në shkollë, nevojitej të hubja ditë të tëra mësimi, për mos me hubë mësim, vllau shkon të regullisht, unë marrall. Dhe kur kam shku ishte në vitin e 4, hyra në koridor të shkollës mesmet mjekësis, shkolla doktor Ali Sokoli, një profesor doli dhe u përshëndetëm me te. Po e pes për kujdestarin e ti, dhe tha tash del. Shkojmë atutje, u këthyve. Për cilin nxans, thash për Naima Bazin. Naima Bazin, atëherë si më vërsu, u këthyve prej meje. Po të thëmë drejten, pak u stepas, qka ka ndodhë.
dhe më kapi për krau dhe më ndërgojnë në salë të arsimtarve. Cili që vind të thoshte, për mësim për këto, mos në pyt, na imi ishe bënë kësaj shkollës atër këshili arsimtarve. Aty këm ndiju në gëzimin matë madhe dhe nuk e harroj. Doktor Kitje? Naim? Emocionu se pak? A një gjatë... Me ndërgju babën edhe mësusin mjekosisht. Me thonë drejtën, po, sigurisht, po një gjatë bukur që ma kanë kry këta gjyshi, baba dhe nana, për jetë, ka qenë në momentin që jam lind, babgjyshi kanë zjedhë patllakën, edhe i kam shunja 2 herë, dhe ka thonë, e kanë propozu një emër, që nënës edhe babës nuk ju ka pëlqy, këta jenë lidhë me Naim Frashërin, edhe jo kanë thonë Naim. Një emër tjetër e kanë propozu, këta kanë thonë jo Naim. Po e bukura tjetër kanë thonë, ky ka më bo doktor. Edhe unë mua kom pas problem të zedhur. Edhe obligim e ke pas. Absolutisht. Edhe obligim. Me mendu ku do shkoj, beso që më vonë, kur kemi mendu për platorin, që do të bëhet, e ka mendu këtë në retrospektiv, këmë thonë, po sa mirë që ma kanë kry këtë punë. E ka këtë kusht tjetër për mu. Po që unë është ditë, doktor do të më bo dhe ecim të Ndajti të kujtime kur ke qenë në shkollë. Çfarë kujtime është ndonë ti si prind? Për basi na i vazë që e ki këtu, na i moment interesant, që ti hala ki të fresë në kujtesën tonë. Tashi e jemi sy me sy dhe në një emision, baba ka qenë arsimtar, mësus model të një jetën e ti. Edhe për rendin që ka majtë, edhe për mësimin që ka zhvillu, edhe me të thonë të drejtën, do më thonë, absolutisht ka qenë modeli im edhe i sotëm. Do më thonë, unë e ka modeli edhe sot. Kështu që e mbaj mend që ka qenë parimor, në punë. Miri, ku përshkon? E mbaj mend edhe një diçka që... Thash mos i ke pe i vjerrive. Fort, s'ka pas qef me nalon me lujtë shumë futbol, se s'dishim më nalë. Thike, po qysh mërë birë lu njeri 5 sahat futbol. Edhe ti atëra top marak. Në anën tjetër, për shambull, mu ka ditë me ma mbëltu, me ma kultivu dashurin për teatrin. Për shambull, Samiri mi ka ndërtu figurat, ose ne ka sjell në shtëpi Pjetër Gjokën, një aktori madh shqiptar, për mi ndëgju recitimet. Do më ndërprej se Naimin se kom pa kur kështu e një si burë të fort, po mja pasit me lëtë, si kur sonë të përët po pja show është pak emocionum, doa trokitje. Normalisht një ish me emocion, kër i kitë 2 prindë këtu dhe ndonë kujtimet e kalume, mirije. Atë, lojnë Naimin pak dhe të shlirot. Ti e ke përmen një herë që a Samiri shkon të bëjmë dhe shonë të se prita, se na kur bisedum që do t'jemi në emision, nuk e prita. Unë edhe Luli kena bo këtu matematika. Lulit bravo i koft. Lulit bravo i koft. Po, e ka fitu një drejk dark. Bashkë kemi mja... Bashkë me nusën edhe, po. I përmena librat veç edhe këtë pak ma herët. Hala o këtu, mos më në më full. Hala o këtu nuk ka shku, hala. Kur thash për librat, se ato kanë qenë, se librat përveç në shtëpin tonë, pastaj edhe të tjertë kanë më rri. Librat që ne ka ble edhe me kredi, do më thonë ka hy kredi me ble edhe gjithmonë libra. Edhe sigurisht që kjo është gjë e bukur. Do të rokitje për këta 2 prind model dhe për këtë qift që kemi këtu model. Veç se e jop... Unë e para një kongë nonës nuk shkoj. Po mirë, e kam edhe një diçka. Në klasë të parë, në realitet, unë kam shku me 3 poezi që i kam ditë, e që mi kam mësu në realitet nona. Do të rokitje. Edhe poezit gjata që sot me mështi, do më thonë u kanë gjuha jo në Naim Frashërit, u kanë flamuri i Fan Stilianolit, edhe u kanë një tjetër poezi. Do më thonë që e mbaj mend që i kam ditë, unë kur kam shkull klasë parë i kam ditë ato dhe mos me thonë gati gjitha shkronjat. Përveç vjesëv që ja ke mësu, atë ka bona e nervoz, se bacia i vazë, ta kur se kom prek kështu me na i shtogë, na herë të karatu, se në pak ma shumë mirë dhe fëmije, jenë pak ma shumë kështu. Mboje mikrofonin? A ke mujt? A ka bo me e nervoz? A ka bo nervoz Naimi në herë për patë, se ke rritja t'i po. Fshis. Ja, Naimi është... Ma i mirin këtë jo. Që kanë thënë ata 2 tjertë, pe për menë se lo. Ata thëmija dëhën njajtë, se qitash. Edhe unë i du krejt njajtë, për i madhë një është diqka. Po, bra, është pak ma.
Edhe më thëjnë, kër i thëjnë nëndës, sa fëmi kje, Naimin edhe këta. Mirin, mundës me rej edhe Naimin halo, ki vakt, halo i e fort, inshallah stabim punën, po ti edhe Bacja i Vaz besoj nuk... Bacja i Vaz? Jas, nuk e bim ta. E din ku me prek. Mirin, po asë një reja të mija në kur nuk e thras nëmën. Qysh e thrat që të mirije që kishto? Qika jeme. Tha, shoqa, na nuk kim pas vajzë, për mu këtu e në vajzat e mija. Sigurisht. Edhe unë edhe një pej reja o s'kom pas. Kur heq, bash heq. Lutëm që mësë me pas kur edhe thki me pas, Absolutisht. sepse njo me këtë familje, unë personalisht e një dhe jam i ndërum që njo, thuja kongën bashkë me Naimin për 2 mësafe që sonde kemi këtu. Zemra vjehrës është gëzu, është gëzu e është gëzu. Kam ri djalin me martu e me martu. Kam ri djalin me martu e me martu. Mashallah, mashallah, këndojnë modrat me sevda. Mashallah,
Sepse, ju thëmë shumë sinqerisht, jeni të mrekullueshëm. E thëmë, jashtë show, pa show, e thëmë me kështu, pe këtu e thëmë. Faleminderit, po na qështu dhe të shtëpia, bojmë veç kaoni, klon edhe na lyp krejtve me rrishu. Që nuk kom. Që nuk kom, që min kom. Kaona, do në marë të agji në em këtu? Jo, a? Të gjyshi? Jo, a? Bravo. Zoj, du me të falenderu që sonte e ke marë mundin edhe i ardhë të djali dhe të reja edhe të publiku jonë. Unë jam minjos që thojnë anej ka na software cam që ke bo se dho të shkrovë zoti. Faleminderit shumë. Edhe unë pejteje. Faleminderit shumë për këti publiki, kaq mirë, kaq më të lojnë. Faleminderit për i burët që e kam zotni. Hosh, meren me dvet diçka drejt. A ma shumë e donë ti basin Ajvaz, a Mihria Naimin, se ju këni dashlinë e raon, halat, kështu, peshon. A e donë halat basin Ajvaz? Shumë. Kërk. Po? Bilet, i thëmë del, mos rre shumë brenda, del shetit, me shuk, Shoqe. po dhe me shuqe, po, Qashtu. se kjo ka punu në arsim, Po, i dalën. ka pas shuqe, shuqe. Bravo! Po, Po e rrezik shumë së konë. unë jëmë konë qaja, që kërë ardhë kë në shpe, E ka gjithë më të mirën. e ka gjithë nusën, Ma të mirë se si ka përsyni atje. Po, ja, honsha, zemrën. Bravo! A i një dashuru vetë atëra me mësit, si këtu në Jo, herë. la boba i tina më ka zgjedhë, O, për djallë. për djallë. Pas ka pas djallë të madh. pas ka pas shëju kështu. A e don halo si kur ditën e parë, kur ka hinë dhonor ky burr. I bukur, a, ka një marrë kështu pelivan djallë. Allahi, i bukur është edhe sot. Po! Bravo! Ishma e ma ofërse. Edhe njojt jemi, dashnia është qajo. E mirë, halo, e ëmël. Veç të urrit. A të që të rritë. Do e ka shoh na im. Na bojmë hajgore dhe në shpe. Në është? Për një me bojmë hajgore shumë, që është të nëshko jetë të krejtve. O, të mrekullueshëm jeni ju. Kë, Se po do me të kalzu alo diçka. Naimi është i ri. Halo. Po. Edhe Kë, Kjo dhe ma i ri! ja kjo dhe ma i ri. Kë, tash sytë veç të unë. kë. Shqyr, ku ka ma mirë? Basi Ajvaz. Mos më jetë në mihri se më ma të mirë se ty. Mos tani në ty konë që të ku në shakaj me një. Basi Ajvaz, a ki e do të shohin e njëjtë për zonjën tuaj? Që nga dita e parë kë jeni njëftu, kë jeni pa kështu? Po, na që ata jemi. Të njëjtit. Po. Na herë mesazha kështu a shkruni të dua grua se... Jo, s'ka nevoj mesazha se na Live. jemi afer gjithë live. I tham live, Po, live. mirë bon. E mirë, veti shka kështu buk falisht. Hajde. A i kujtohet puthja parë. E vëlla që tu, Prit maj, po që tu dihet atëherë na nuk kemi taku si kur tash. ku të ka në shpi. E, që ato që uarë, shpesifte. A qatë do të fildi, a? A historin me pushopa, ha? Jo, la, jo, se lash për masane. Nia, ki po, dhe rëgitje! Bravo! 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 Shpetim, Po t'lutem, Zoj. puthja por të tregën. King Naime. Tu Naime. Trego më najmë. Trego më najmë. Që? Puthja por ting na imi, po thëtë. Puthja pare këty në nëse di se Po se dhe, pse ku puth një që du në fill kë? A fill kjo. Ti më se merë, po qëre qaja puthja e Dashnia. mire, amel, dashnia, është Provim tani Që? Naime. Po, më falë, në vis, këvis për ju thamë publikit dashur, ka me dalë ky burr, ku i ka këta prind, kas dashurum, kas të mirë, kas të afërt, kas sinqert, kas model edhe modern. Une, veç i lutë na Zotit, që i kam familjen e mrekullueshme. e falenderoj në ona. I kam 3 djem, i kam 3 nuse, Nëse në unë pak kështu për i kam, Ma që ke e mavja. për publik. i kam,
kam 4 nimfa dhe një mes. Me jetë gjatë. Veç zotë si mi ka qu, yjet mirë. Po mesën e kemi veç një. Hazret që... Elenën që... Se lutemi me Që qeneroja shumë me jetë dojna. gjatë dhe me pat. Publiki dashur, sonte i patëm 3 breza Abazi, duke filluar nga nipi që nuk po vjen na emo këtu, Naim Abazi dhe Baci Ajvaz Abazi, që na kanë sjell një atmosferë edhe të bukur, edhe show, edhe emocion, se që din kjo familje e mrekullueshme që i kemi fat. Për një me po thëmë që i kemi dhe i kemi miq dhe na befasojnë për të mirë çdo herë. Zojt, falenderit, të rrit nera që ke orë sonte në këtë emision. Inshallah jetë gjatë e prapë do të shihemi. Falenderit shumë. E me gjithë knaqësien. Shumë falenderit. Baci Ajvaz, të falenderoj që ke orë sonte, të falenderoj edhe për kontributin që e ke dhonë si mësues, edhe për ato humanitarë që po e bën, edhe për librat që po i shkruan, sepse po i lëm për brezat që kanë më ardhur, e gjenerata tjera që na kemi që me pas, edhe që ka me lexu. Faleminderit shumë me teje. Edhe unë ju falenderoj, unë fillim thash, ju falenderoj shumë, ju bëni emisione shumë të bukura, Ma të mire emisione... të tjerë, Po tash, nëse po bjella. ju e bani për juve, Odeoni e banë për Odeonin, ndërsa arët të këja për të këmë, se cili. Një që kam qenë pjesë Odeonit dhe vazhdoni me po Odeonin së është Naimi aty, dhe në ta kolegë tonë atje, është miria aty. Kështu që emisioni ju është i larmeshëm. Që besa sinqert, do të fitje. Falenderit. Zoti e rujt këtë rinit mrekullueshme që kemi. Falenderit shumë. Naim Abazi, falenderit. Nuk kam që ka me folë me ty, sepse me ty flas me vite, ti diçka të bukur për folë me në thonë, se je para prindë dhe para nusës dhe para publiku që në shikon në këto momente. E falenderit shumë, juve në vërtet, si që ta dhe nëna jam edhe baba jam që për emisionin që e banë, që çdo javë ju sjell gjërat bukura, përvoja të ndryshme, që janë një begati më shumë për jetën, për shpirtin e çdo njeriu që e shiqon, e që janë në këtë vend që dikur e kemi dëshiruar të jetë i këtill, që të jetë i lirë, dhe ju falenderoj absolutisht nga zemra, ju dëshiroj punë të mbarë, e suksese, me shpresë e dëshirë që gjëra të bukura të na përcjellin, edhe që ne të jemi një gur i fuqishëm në atë murin që pretendojmë që 3000 vjet ta bëjmë që të quhet Shqipëri, që të jemi shqiptar e të lirë. Faleminderit. Zona Mirie të lash për fund se mbërësirë këtë rast. Faleminderit shumë për këtë befasi që na e bune. E mirë. Besa ishte, nuk kam përjetu në i befasi asnjëherë të tillë. Edhe do të doja t'i falenderoja për një me 2 prindë të Naimit edhe familjen e gjërë Naimit në përgjithësi vllazërit e krejt, se jam femër me fat që jam pjesë antare e kësaj familje të mrekullueshme. Dhe falimderit orkestrit që pa ashtu veç me mimika u kuptum me këndu këngën që unë për e këndoj shumë shpesh atë këngë, bashkë me Loran, por sonte e këndova me emocionin më të sinqert të mundshëm pranë vjerës edhe pranë vjerit, që unë i tham non dhe që i tham abej. Ashtu si që thotë edhe Naimi. Falimderit shumë orkestre. Publiki dashur, ishim pra me Abaz të sonde në këtë emision në Kosovë Show. Falenderojmë shumë prind e Naimit dhe në këtë rast Miri, se po e thetë baba dhe non. Çka mi thonë tjetër përveç që mi falenderu nga loqka zemrës, të katëve dhe nipin, edhe lurin që e kemi po këtë muhabet bashku dhe kemi arrit qëllimin që mi befasu. Dhe mi pas këtu, këta 2 prind të mrekullueshëm që unë besoj, që i ka një mu, që pesha që aty në publik. Gjithmonë më shëndetje. Apo, Abaz, manena? E mirë, që të ka funin sonte. Faleminderit shumë. Me këta miq të mi, edhe familjes time, ju thom marketing dhe shihemi pas pak. Faleminderit shumë nga zemra.
shkoje si unë i zani tuba tuba u valzoj edhe dasmën na e shoj plasni nusja jon për qifi hynin valle po na vika tepi klojna son te pa janë dal e martojna o mat mirin dja hajtjeri tu pani son te me vullne po ju knojna son te hajme i bushyrete hajtjeri tu pani son te me vullne po ju knojna son te hajme i bushyrete Mashallah s'pani dushmani erdhe shkuje si unë i zani tuba tuba u valzoj edhe dasmën na e shoj o mashallah s'pani dushmani erdhe shkuje si unë i zani tuba tuba u valzoj edhe dasmën na e shoj plasni nusja jon për qifi hynin valle po na vika tepi klojna son te pa janë dal e martojna o mat mirin dja hajtjeri tu pani son te me vullne po ju knojna son te hajme i bushyrete hajtjeri tu pani son te me vullne po ju knojna son te hajme i bushyrete Jemi rikëthy në emision pas abazve të cilët na kanë kriju një atmosferë të mrekullueshme dhe ne vazhdojmë t'i falenderojmë ata që na ndihmojnë, që ne të jemi së bashku çdo javë në emisionin në Kosovë Show. E kemi një bashkëpunëtor të ri Noir Club në Lucerne të Zvicrës, diskoteka më e madhe për momentin shqiptare në diasporë, konkretisht në Zvicër, me yjet e estradës në çdo vikend mund ta kaloni 100% shqip, një atmosferë e zjarrt. Rinia shqiptare në Zvicër tani më e ka një adresë, Noir Club në Lucerne. Faleminderit shumë Noir, vazhdo me punën, na do të përkrahemi maksimalisht me 10 shkurt, pra ditën e shtunë do të performoj reperin njohur shqiptar MC Kresha. Faleminderit shumë. Jemi në Prishtinë, jemi në Fush Kosovë, jemi në Dranas, pra jemi në Baumarket, vendi ku i gjeni të gjitha në një vend, mbi 25.000 artikuj. Tani me Baumarket është emri i njohur për të gjithë shqiptarët e këtij vendi, sepse çdo gjë e gjejmë në Baumarket,
ai është bau shembull, Baumarket një vend ku që thojnë këtu njerë kanë thonë viç babën non, s'pi gjeshe se çdo gjë e gjon e Baumarket. Faleminderit që jemi ne Baumarket e ne jemi tek skenografia jon e punuar me barisol, një material dekorativ për reklamat të ndryshme për shtëpitë e juaja, vende ku doli me bë dekorim, përfaqësues për Kosovë është Visa Kompani në Lipjan. Kjo që po është një tavolin nga Olti Design, si me qenë e bime, thojmë në shqiptarët. Olti Design është në Hajvali, vendi ku ju mund të porosisni kuzhina, dhoma, gjumi dhe çdo gjë tjetër për shtëpinë tuaja. Për duken time, si zakonisht, butiku tani me njohur në Prishtinë, tek Pallati i Rinisë Lord Lamberti, që ka zbritje deri në 70%. Faleminderit shumë, grimin dhe frizurën Riza Hajr Salon në Dardani. Jemi afër këtu me një këngëtare që une e falenderoj që ka ardhur sonte, Lule Mustafa. Faleminderit. Ata marrë dorë Lule mos i dyqysh si ul, kjo si karshi si me poz. Lule çu je? Mirë. Ai luam? A ban shumë plakat me rrej pak për orkestrën që është e mrekullueshme. Maestro, faleminderit shumë djem që jeni me neve. Lule, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirësi u gjitha. Për s'dyt që thojnë gratë. Lulja, kush nuk e nxje, është e Soarekës, po e ngjojnë ton. Jo Soarekës, jo të mushtishtit. Të dalë kështë më dhe mushtishti. Mushtishti, e më një përveçmi i E muzikës. di që e ka do me lidh me reklamën, amo jem qasaj rrethin. Pa tjetër. Lula, a pinë kështu Golden Eagle shpesh në Soarekë? Shumë shpesh, vëllai përdori shumë. Ju bini ma lirë më duke dy që një Soarekës, Po se na jem vendas. Vendor. Morëm. Lulja, Mustafa, dhe tashti, a bëdin? Lulja motra Mustafa, a bëdin? Kur nuk thojnë Lulja Mustafa, po Lulja motra Mustafa. Jo, zakonisht Tash, tu ka hek mua e tash farë. nuk ka hek shëshër për zotit se. E pas pak një farësi. E kum pas Si zakonisht fusnot. me portalet, çdo sen që bëhet, diçka që ndodh me mu, shënohet motrat Mustafa. Si para do dite ndahen motrat Mustafa. Edhe? Kur e cil artikullin ja bën. Lulja. Pas kot lidit dana aty vetëm. Që ka lënë ti tash me motrat Mustafa, me dy Jena motrat prish, këngëtare? valla, jena prish. Po në majni, dhe më thonë kohë, çka të vërteta? Shumë e vërtet që i datë ndo. Cili është pak më e vështirë kështu për aty në dy javë. Dyja janë turta, po Valla, Sahid janë pak më. Ë? ma shtirë. Po thua? U kon, tash ju ka më hek, a? ju ka hek tash. Ka nuk e di, hek. nuk e di. Mirë, sa motra jeni unë e di, po për publikun, sa jeni çiknoni ju për shembull. Na jem 8 motra, Mashallah. dhe 2 vllazën janë mas me, unë jam ma e vogla. Edhe 6 motra këndojmë, motra e madhe ka kënduar para ajo, ajo tani tash në Zvicër. Do të thonë 7 po këndojshi. Ajo ka kënduar dhe e kalon E kalon. muzikën, Po domethënë tash kënon, mirë, për ti e momentin kënon. 6 jem që këndojmë. E bis një ka me të pak num. Pse çato Jo. s'përsteni me kënu? Ajo s'don. Hiç. Hiç. A ka zambili? Më të mirë se tjera. Ma e vogla është ajo? Ma Jo, re. ajo është e 6-ta me ren. E aja s'knon? Kënon ajo. Kur s'ka knua? Jo, jo. A s'ka shtëpia kështu kanë herë? Hiç as ka shpia. S'ka vore. Inter mos me kënu më të Mustafa, të qysh është si me thonë Pa lidhje. ka jetë në Mars ose për shkak me thonë Mars një qytu, në Komaran, gëzuar. Ku na knaqë. Lule, pa se me dalë të projekti fundi me në tregu diçka për jetën tonë private, çka ban Lule Mustafa kështu normal, në ditë zakonshme. Jashtë muzikës, Jashtë muzikës. Jashtë muzikës, ti e din mirë shumë që janë puna tash një herë darsma kur i gushti, koncertet jashtë që sa festën veç na që i kem, domethënë çdo muaj përveç janarit. Mirë që janë, mirë që Jo, janë. është super që janë. Domethënë përveç janarit që i kem pak më të pushueshëm edhe këtë janarin ne kum shfrytzu me kongën e re, me klip. Zakonisht mënona me nejt ma shumë e prind, në Prizren. Na herë rallë me dalë me shoqëri, për ndrysh nuk o që fort. A jetë që i këtë dalë në kështu? Jo, tash për momentin, jo, për para ma shumë jam konë që tash jo, diçka... Për para ma shumë? Ma shumë për para, jo, kom dalë me shoqëni ma shumë, kom marrë në Prishtinë, kom shumë shkupa, ne në kënej, tash një 2 vjetë, nështë më i me thonë që kom nis pak mu largu. Se na bo monoton, mo... Atë me ngone për shembull më thirr na kush mbrëmje ose na i dasuar më thonë, "Mo të mos apo po, po të na jeni lidhur për këtë datë po, po unë jam Lulja, ajo alla të dy tjerë këtu." Jo, s'm ka ndodhur. Jo. Kam iki das më për pak. Jo, s'm ka ndodhur kur. Është problemi se zakonisht për darsma e marr vesh Fadili. Ajo më na i dasëm na herë mos Mustafa, më thonë mos shkon jo unë kësaj radhë se. Jo, nuk kem as jo. Problema? Ja. Po kur janë zonë ato dy, ja. Ndaj Fadili thotë që Lulja është pak më e lirë. Jo, Fadilin e kem shumë të fortë në këtë aspekt, po
Zakonisht unë dashur t'i kam me motrat e mëdha. Po, vetë halas keni me shkua? Jo, tash kom fillu vetë. Domethënë këtë sezon e kem 50-50. Me motrat e tash e kam bindin tem edhe 50 cent. 50-50. Motrat Mustafa. 50-50. Po në një tash mirë që je pa motrat se mirë nuk. I ki posa dhe si mësusit muzikës, tash ti me folka del shpirti. Të kanë nejtë gati, të kanë thonë kështu, të kanë dimu pak e cile, të kanë rejka herë besaj. Po. Ka sa fetja dorë në rondë. Të thonë që dojnë gratë. Jo, unë me një farë mënyrë e kom kryo dhe shkollën e muzikës për muzikë klasike. Po që shumë vjetë janë bo me motra që jam na përdasma. Voja pa në vetën. Që ato po du me thonë që janë bo shumë vjetë me motrat edhe që po du ti ta kanë dhonë shkollën edhe në fund ma ka dhonë diplomën. Po dhe diplomën, thë merë diplomën edhe grahi vetë mose. Do me thonë tash ti të skit për bashkë me tu tash zakonisht aty këtu. Po aty këtu ku na kanë po, zakonisht na kanë po mu edhe aty të dyjat, kem shkojnë ajo, pse jo. Dolim të konga punit që sonte për herë të parë për promovon në Kosovë show. Që realisht ka dalë dje. Po, është një kongë punune me tekste Krishnik Avdiut. Tekstin dhe melodin, orkestrimin është bo në Prizren, në studion e Erol Doganit. Edhe klipin e kom bo me Ikselat, do më thonë o ka një bashkëpunim shumë i mirë. Edhe besoj që ka dalë diçka e bukur, është balad. Balad, është balad e dashnis. Zakonisht është dimrit. Ka du që kja moto, ma atu i kënojnë atë dhevë, të kënojnë liris, i kënojnë dashmorëve kja dashnis. Jo, gabim. Gabim e kam, a? Gabim një shumë, se ato i kanë kënu dashnis, i kanë kënu atë dhevët, i kanë kënu nusëv. Po, kredve ka pak. Kredve ka pak. Dashnis për atë dhevët ma shumë se sa dashnive të veta personale. Ashtu po, ashtu po. Po tash mës ti e dhonë për atë dhejt, është. Është mirë njerë për momentin atë dhevët. Po, njerë atë është. Tekstin e ka po Niku. Si po diçka, po. E ke orkestruar në Prizren të Erolli, po, Lulzim Kryziu, bashkëpunëtor me Erolli. Edhe klipi u bo me Excela, dhe më thonë, menaj që u dalë diçka e bukur. Lule, propozoj me bo një balad bashkë me dy motët Mustafa. Një balad të aman dashurisë që shto qysh, po i ban të ashti këti stilit pak ma modern që pëthojnë këta, që po bojnë muzikën. Po, edhe në emision tjetër të lobby që keshëm, propozoj të api, propozojmë live drejt për drejt, po do të mi lutë motra se nuk e di. Nuk e di edhe a pranojnë. Po thu që ka mundësi me refuzoa? Po, ka mundësi. Sigurisht, e që kja e provoja e gjatë, më të thash pritë, që qikë dëshmoni e në dy tona, më ndem me këshyra, mujna me bas, mujna me bas. Apo e të orë se bashkë na me ndje kongën e ju që e ke lëshun të tregën muzikur dje? Po. Thuje vetë, publik i dashur. Publik i dashur. E dëgjojmë, juftoj të ashini. Juftoj të ashini kongën e fundit. Me tekstin, me titullin, Derën mos ma mbyll. Publik i dashur, Derën mos ma mbyll, Lule Mustafa për ju. Lule, për ndëgjojmë dhe përshikoj videoklipin, ba në gati dhe me nakë një kongë live, se për në mirë qikë. Bili sa tje këtu të bilit pak të shfrytëzojmë kuptimin muzikor. A pa i to është? Pa tjetër. Shkoj me kongën Derën mos ma mbyll, bilin e mbyll, mos ma mbyll me Chelsea. Faleminderit shumë. Lule, faleminderit shumë.
sot në vesh të dua, çdo ditë më shumë, po më vret dhe më tepër, s'do të kem shi. O nëse kthehesh herën tjetër ti, e mallkova vetën time, të mallkova ty, o që lejuva zemrën me ma thy. Mos të paça kur me këta dy sy, e mallkova vetën time, të mallkova ty, që lejuva zemrën me ma thy. Mos të paça kur me këta dy sy. Jemi krejtësisht në fund për këtë javë, për ta mbyll, nuk po e mbylli unë, po po e mbyll me një këngë Rilinda Bajrami, e cila është këngëtare e re nga Klina ime dashur. Rilinda, mirëmbrëma dhe mirë se ardhe për herë dytë në emision. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Faleminderit. Kush është Rilinda? Tregona pak në pika shkurta. Unë jam Rilinda, jam prej Klinës. Ja. Po. Bravo, po. Edhe Andra em është që më bë këngëtare. Ti këngëtare je, ti këngëtare veç ki më shku tu bo hala. Mirë. Çka do më na këndu për fund sonte? Sonte kom vendos me kënu këngën vetëm the të dua. Në rregull. Tregona pak kush po kujdeset për ty. Për këngë, për veshjen, për ashtu. Për veshjen për kujdeset Ardiana Kukaj e Prizrenit, ndërsa për lukën tem Tina prej Klinës. Bravo, faleminderit shumë. A do më na këndu një këngë për fund? Po. Sonte? Okej. A jemi gati orkestra për me kall gati lind? Publikë dashur, kaske për sonte në emisionin e përjavshëm në Kosovë Show. Unë po iki. Faleminderit juve që na shikut deri këtë momente. Po për mbyll Linda dhe orkestra jonë që sonte kemi këtu. Në disa javë më herët e mrekullueshme që ja ha zemrën. Faleminderit shumë që keni qenë këtu. Faleminderit për gjithëve. Linda, Kristian. Vetëm o theta tua, e tashëm ke